këtë javë në Jeta në Kosovë, a ka drejtësi në Kosovë? Nëse ka drejtësi, a është kjo drejtësi e politizuar? Çka po ndodh me Këshillin Gjyqësor të Kosovës? Ku janë gjykatat? Ku është Prokuroria e Kosovës? Pse nuk po fillon riemrimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve kosovar? Sa jave, sa janë të efektshëm gjyqtarët kosovar? Ka të tillë që zvarrisin lëndët me muaje me vite, por ka të tillë që i kryejnë lëndët ende pa u regjistruar në gjykat. A është kjo efikasitet apo po vjen era korrupsion? Javën e kaluar, kulturën e ka shpëtuar Kamerfesti dhe muzika klasike. Po të mos ishte koncerti i Filharmonisë së Kosovës, Arif Muharremi është friksuar se do të raportoj për një javë të dështuar në aspektin e ngjarjeve kulturore. Po, pranë të l'ora 9 në Living Room, jam për lopa. Po, pranë të l'ora 9, jam për lopa në Living Room. Me dini, që në Tereza Hotel Liria, që në mojtë një koncert, me vjedhë pare në njërë që një familje për prekazit, me mujtë për pjenit të jo. Përveç asaj, atë natë është edhe nota shtrikve pra, ishme me masë. Shumë pasë që në patje. Pas dhëndrit të Kosovës, mund të sheni debatin komunal Jeta në Pej. Kryetari i komunës së Pejës, Ali Berisha, do të përgjigjet se a ka reket në Pej, a janë emrimet politike drejtore të shërbimeve publike dhe pse opozita në Pej është as pasive. Shikues nderuar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në emisionin Jeta në Kosovë. Unë jam Beti Musliu. Sonte do të flasim për sistemin e drejtësisë në Kosovë, por para se të kalojmë në këtë temë, të shohim se çka do të thotë kolegu im Arif Muharremi për jetën kulturore në javën e fundit në Kosovë. Sigurisht e keni pa në filmat bardhëzi vagabondat italian me kësokjerë të ngutë stanët e bukura bulevardëve të Vegasit. E kësokjerët vjetra kanë ardhur në Prishtinë për me ndreq për pak orë sheshin kryesor dhe me angut kurreshtin qindra njerëzve që vetë shka nuk I pëtshin haug, apo se theme ne, në Parafango, Indietro, Paracolpo, Capitalites apo Nocche, Scarpamento, Bolognese, 4 stagione, me pak gjatë edhe shumë njerëz. Si pjesë e një manifestimi promovues, ky Ford Firebird I vitit 1964 dhe shumë automjetet të tjera të vjetra janë parë për herë të parë në Prishtinë, tu e zhu gjilezin e femnave se mos I qërke kësh. E tash, kret ata me BMW, Porsche, bile dhe me Bentley Matri, metën të humbur në mugëtirë në të qenurit jashtë mode. Lera që jom di 50.000 euro, si mas dronave të internetit disa kipa si kjo janë di 50. A I qëshit? Jo, nuk është se këmbo vetë, është lera e punës time nuk shihet nëse kjo shitet. Prizren, striptease, ku? Në hamam. Diagnoza. Edhe pse I paralemëruar 2 javë më herët në krejt Kosovën, edhe pse nuk mundi me pas në një mënyrë më të mirë se më janis një të shtunë e mbrama, pak njerëz e kishin marrë mundimin për me uqu prej kolltuqeve të buta, për me pa një troh art në hamamin e Prizrenit. Nuk besoj që institucionet do të më përkrahin. Me siguri prapë si çdo artistët deri më sot kosovar, prej fondit ton, prej xhepit do të mundohen, po spiriti është diçka që mund të them kështu, kam ide, kemi ide. Ideja është kemi shumë në heroj, kemi shumë dëshmor, që jeta atyre nuk është me strip. Nuk është thanë se bota sillet rreth stripit, për me këto entuziasta që I ka Prizreni, edhe të e ditë se ka shumë njerëz në Kosovë që hala I kanë të palume koleksionit Alan Fordit, Marti Misteris, Dilan Dogut, Zagor Tenet, Komandant Markut, Kapitan Mikit, Mister Nos e Korto Maltezës, ja vlen që bile njëherë një vetë me ardhe me panin ngjarje të tillë. Në Evropë duhesh me ja tha lekë të dera për me marrë pjesë në këto organizimi. E këto edhe belesh, edhe jo kalabla.
tash ngjarja më e bukur e javës. Meda? No. Violeta Cuca e Scotteri? No. Naimo Abazo? No. Sala Rossa e Palazzo di Giovano, molto bello musicale. La Filarmonia Repubblicano Kosovaro, molto pubblico, serioso, concerto fenomenale, felicita. Viva la Kammerfest! I think Kosovo's Philharmonic Orchestra needs more government support, needs more private support, it needs more time to grow. The music schools here are very young, but with time I'm sure it will become one of the best orchestras here in the Balkans. Jo, pra, mbështetje institucionale. Sigurisht, të kesh pas mbështetje institucionale këto koncerte ishin bëj çdo muaj. E keqja është që ne artistët gjithë janë kohemi që definitivisht edhe ju e keni kuptu fronte nga prezenca e madhe e publikut edhe e ardashëve, energjisë shumë pozitive që Prishtina si nevojitet në sale vërtet koncertale dhe piano, ato jo veç ne, ma shumë piano. Dëgjoni. Pret veç pak se këmë ju kalluar diçka tjetër, që është shumë e rëndësishme. Po, disa bëni telefon. Po. Premte në ora 9 në Living Room. Jam për Lopa. Po, tung, shim. Premte në ora 9 Jam për Lopa në Living Room. Këtëni, shreshin në Tereza Hotel Liria, këna marrë një koncert, ku me mbledh pare në myrë që një familje për prekazit, me mujtë për blenin Lopë. Përveç asaj, atë natë është edhe nata e shtrive pra vishën me maska. Shumë pas që jetë një patje. Këtung. Shikues nderuar, Arif Muharremi, sharmant si gjithmonë. Edhe sistemi i drejtësisë në Kosovë është pasqyrë e kulturës së një populli. Për të diskutuar për sistemin e drejtësisë në Kosovë, me mua sonte në studio janë Hilmi Zhitia, kryeprokuror i Prokurorisë Publike të Kosovës, Nekibe Kelmendi, Ministre e Drejtësisë, Recep Haxhi Musa, kryetar i Gjykatës Supreme të Kosovës, njëherësh kryetar i Këshillit Gjyqësor të Kosovës, si dhe Kujtim Kërveshi, ekspert ligjor. Po filloj me ju, zoti Haxhi Musa. Sistemi gjyqësor në Kosovë vazhdon të mbetet më i kritikuari, si nga organizatat vendore ashtu edhe ato ndërkombëtare. Si është gjendja sot në këtë sistem? Unë falenderoj për ftesën, praktikisht kisha dëshirë me bëj një retrospektiv shumë të shkurtër dhe do të dalet do të bëj përpjekje për atë që ju e thatë se çfarë vërejtësh kanë organizatat e ndryshme në funksionimin e sistemit gjyqësor. Si dihet, gjyqësori i Kosovës si të dy pushtetet tjera e kanë zhvillimin e vetë në disa faza. Faza e parë është ajo mënyra pas luftës, kur ka qenë një fazë emergjente, më vonë vjen faza kur hyn në sistemin gjyqësor edhe një numër i gjyqtarëve dhe prokurorëve ndërkombëtarë, dhe faza e tretë është kalimi i një pjesë të kompetencave që kanë qenë pjesë e rezervuar për përfaqësuesin special, respektivisht për organet ndërkombëtare. Dhe tani jemi ardhur në fazën e fundit kur bëhen përgatitjet për marrjen e përgjegjësive në tërësi nga institucionet vendore
pas hyrjes në fuqi të kushtetutës dhe vetë regulatori Këshillit Gjyqësor të merr përgjegjësinë për ndërtimin e pushtetit gjyqësor. Këto ndoshta kanë determinuar në një masë të madhe atë që sot i kemi si refleksione. Në sistemin gjyqësor, si pushteti ndarë nga dy pushtetet e përmendura, do të thonë legislativi dhe ekzekutivi, kemi bërë përpjekje ta ndërtojmë në një më thonë koncept që ajo ndarje të është edhe juridike edhe faktike. Për sa kemi arrit ne ajo që është që duhet t'jep dikush vlerësime, ne për vetje kemi dhënë një provim, me thonë, në drejtim, sepse për momentin tani ku jemi, mendoj se kemi bërë një hap shumë të madh, pa marrë parasysh se mund të thuhet se ka shumë vretje dhe shumë dobësi, të cilat do t'i përmendim më vonë. Këtë po e thëmë për arsye se ne sistemin gjyqësor e kemi trashëguar kemi filluar prej një zero, s'kemi trashëguar asgjë. As strukturën ligjore, as strukturën e gjykatave, as objektet. Kur thëmë për strukturën ligjore, ne kemi një rregulloria numër 1 që e fillon bazën, me thonë, juridike. Tërë pushteti i ka takuar dhe u koncentruar në një emër, profesion special. Dhe ajme mekanizma vetë juridik ma vonë e ka zbërthyë atë pushtet, por kryesisht e ka majtën atë në durë të veta. Dhe për atë periudhë, ne mund të thojmë se nuk ka pasur një gjyqësor në kuptimin e plot fjalës si pushtetin ndarë, sepse ka pas ndërhyrje të ekzekutivit dhe atë në mënyrë shumë flagrante. Kjo për faktin se themelohet ndërtohet edhe nxjerrët një rregullore 64/2002, kur kolegjit i formon përfaqësuesi special, do të thotë jashtë mundësive të funksionimit të pushtetit gjyqësor. E dyta. Po kjo zëndës Gazimusa kanë rrugë, tash e kemi një situatë tjetër. Sot çfarë gjendje është sot sistemi gjyqësor? Sot sistemi gjyqësor ka rregullatorin e vet Këshillin Gjyqësor, dhe Këshilli Gjyqësor po bën përpjekje as sa mundet me limiteve të caktuara ta administroj gjyqësorin dhe funksionimin e gjitha gjykatave, do të thotë, edhe gjykatave përkundra vajtit, gjykatave të gjitha instancave tjera të ashtu quajtura gjykata të rregullta. Ne e dimi se ka startuar gjyqësori i Kosovës me një numër për atë kohë adekuat gjyqtarëve. Dhe prej asaj dite kur kemi startuar deri sot, numri gjyqtarëve vjen për 1.1, ndërkaq vëllimi i punës prej momentit kur janë themeluar gjykatat është rritur për 176.5%. Ne nuk kemi arritën, jo vetëm si gjyqësor, po si shoqëri në tërësi, ta përcjellni edhe me bazë funksioneve gjyqësorit. Do me thonën, këtë drejtim kemi pasur një handicap madh mes asaj që duhet përfunduar si procedura, si çështje, dhe asaj që kanë kërkuar qytetarët. Do me thonë, këtë drejtim është një mangësi evidente, sepse ne sot arrimi dikon t'i përfundojmë çështjet që janë ardhje vjetore. Sa lancët Gazimusa kemi të pasgjidhë? Na dikun i kemi 180.000 çështje. More po foli gjithnjë për çështjet që është fjala për 6 milion, respektivisht për fundin e vitit 2007. Sa mund të themi se është efikas ky sistem? Por ne gjithmonë po i qasmi në mënyrë negative efekteve të punës. Asnjëherë s'kam dëgjuar askundi flitet se sa çështje po përfundojnë. Jo sa çështje po mbesin. Ne duhet kemi një çështje paksa ndryshe, sepse po formohet një fotografi ose një pasqyrë shumë e gabueshme. Nëse në tërësi dikon 66% çështjeve përfundojnë brenda vitit dhe mbesin kjo pjesa tjetër e pa përfunduar, nuk do të thotë se totalisht ka dështuar siç ka disa vlerësime. Dhe këtë në fund unë thëmë me plot përgjithësi. Disa vlerësime që i kanë dhënë organizatat ndërkombëtare kanë qyrë në prizmën e ngjarjeve 2004. Ngjarjet e 2004 kanë qenë kryesisht edhe ekskluzivisht të trajtuara nga numri më i madh i gjyqtarëve dhe prokurorëve ndërkombëtar. Dhe pjesa tjetër me intensitet vogël ku kemi pasur na për shembull kundravajtje ose vepra penale niveli turp të rrezikshmërisë i kanë trajtuar vendorët. Edhe ato çështje i kemi përfunduar. Është fakt që në një numër gjykatave ndoshta kanë dështuar me politikën dëshkimore.
Por ato janë në proces. Do të vazhdojmë pak më vonë rreth sistemit. Ju zë DGT-ja sa jeni kënaqur jo me punën e gjyqësorit? Keni edhe shumë lanë cilat i keni punu, mirë po për shkak se nuk është punu në gjykata, ato janë vjetruar dhe janë parashkru? Unë vetëm të kthejna pak edhe në respektiv, nuk dua të përsëris ato që zoti kryetari tha. Okej, mos ndalemi të kalumën, po me të kalumën, po tash unë dua vetëm të thekë se në 2004 ne kemi përveçuar një kod procedurës penale, ashtu që kemi kaluar për një procedurë, ta tham, mikse që ka qenë më tepër inkvizitore, në procedurë tash tjetër që është më tepër akuzatore, po ka edhe elemente të inkvizitore. Na në 2004 kemi marrë hetimet si kompetencë e prokurorisë, edhe ne kemi trashëguar dikonja 4500 e disa çështje për gjykatave që është dashur mandej të futen në punë dhe të vihet këtu. Në atë kohë është dashur të rritet numri prokurorëve. Ne kemi qenë dikonja 40, gjithë dikonja 90 e diçka %, është dashur të kemi numrin e tërësisht, do të thonë afërsisht 90% është dashur të kemi rritë, edhe pse është dashur në 100% sipas parametrave të rritën. Ne pothuajse për çdo vit kemi mungesë të prokurorëve, konkurset janë të hapur në gjithë në prokurori qarku zakonisht, e tjera ka shumë prokurorë që kanë fragmentu, kanë shku në mes vendet të shpesta një kohë gjatë. Nuk kemi plotësuar dhe këto janë gjitha çështje. Sa land janë vjetruar janë parashkruar për shkak të mospunës në gjykata. Do sa ju jeni të kënaqur me ka çështje që janë parashkruar, po janë çështje të të procedurës shkurt, ku dënimet janë deri në 3 vjet e diçka, kanë një numër, ta thamë ashtu, unë sot nuk e ndjeve me kryetarin diskutum, unë nëzora një prej blitz informata nga prokurorisë komunale, i kam përse cilën prokurorisë. Po, përse cilën? Sa një klasë në thjeshtë, unë po du me ditë se ju e keni badë me dhoni punë. Në gjitha çështje që janë parashkruar dalin bukur një numër, si pas nesh, dalin atë 1000 diçka çështje që janë, mos thamë për një vend, por nështë edhe ma shumë, tjetër çështje që janë parashkruar. Po çështjet janë kryesisht për veprave që thënë në intensitetit më të lehtë, domethënë veprave që janë deri në 3 vjet, çështjet që janë pak më të rënda, ato janë ende në punë, janë tjerat. Kemi çështjet që janë zgjedhur, është ka edhe një numër jo shumë i lartë, por ka edhe të ne sikurse edhe ndërkombëtar që zvarritën procedurat në kohë shumë të gjatë. Domethënë DGT-ja janë më shumë se 1.000 lanë të cilat për shkak të mospunës të gjykata. Sipas një evidencë që unë e kam zgjedhur sot. Domethënë në këto lanë nuk është vendosur drejtësi, tash ato lanë janë parashkruar dhe është kry puna aty. Ajo është kam marrë fund ato. Zgjashim Musa? Po. Nuk është shumë e peshë, tas ti kur flasim na, a janë 1000, a janë shënimet tona, në pak sa ndryshe, por nuk duhet me shënimet tas ti. E çka thonë shënimet e ju? Shënimet tona thonë disa më pak. Sa më pak? 635. Mirë po e nuk është shumë e peshë, është me peshë diçka tjetër. Ne sot, në Kosovë, nuk e kemë regjistrimin e popullatës dhe nuk e dim frekvencën e qytetarëve. Sa vendbanimi qytetarëve nuk dihet. E dyta, gjykim në mungesë nuk ka, dhe e treta, konfirmim të akuzës në mungesë nuk ka. Tashti, kur bëhet një akuzë, ose gjatë procedurës, lëviz qytetari, i cili e ka dhënë një adresë sakt për neve, ndërka se ajo asnjëherë nuk gjinet më vonë. Ne fenomenin e parashkrimit nuk duhet tash të elaboroj. Ajo si institut i drejtës penale, ajo ekziston çdo shtet, çdo sistem juridik. Por se sa abuzohet ajo, një çështje tjetër. Ne duhet këti fenomeni ose pas rastet të abuzimit? Unë tash nuk mund me thonë për atë, për arsye se këto në fund vitit do të jepen shënimet sakta për mbledhse dhe për çdo gjykatë që tha zoti prokuror, për prokurori e dim sakt. Unë po foli me shënimet që janë për vitin 2007. Faleminderit shumë zoti Haxhi Musa. Po e lojmë pak gjykatat, do të DGT-ja, çu kemi punë në për prokurori? A kena nga prokuror në Kosovë? A kemë prokuror, ata janë atë. Ata e bojnë punën mirë, apo e bojnë kreç pa pas në vlerësim. Ne kemi raportet
të cilat i dhamë, i kemi dhamë edhe mbet faqe, i kemi edhe raportin 6 major, sipas raportit të vitit kaluar, ne nuk kemi çështje që janë lirueshëm. Mirë, po kemi edhe deklaratën e fundit të DSHT-ja të kryeministrit Kosovës, i cili thotë se po flanin mbi dosjet e klimit. Shqipëni, unë nuk kam dashur asnjëherë ta komentoj dhe nuk dua ta komentoj atë deklaratë për arsye se ajo ngërthen në veti shumë çka, unë nuk e di çka mund të nën kuptohet tash plan në dosjet e klimit, tash flan te na, a janë të disa dikush është në gjendje në çështje të DSHT-ja, ose a e ka kryeministri gabim a çu Ja, unë nuk e them se ka kryeministri gabim, por është problemi ku pas asociacion. Ne kemi diskutuar këta ku është asociacimi. A është çështja që ne si kemi ndërmarrë ndjekjet, apo është çështja që nuk o zgjedhen në metë në gjykata, apo asociacion se dikush prej gjyqtarëve, prokurorë merret edhe me një veprimtari pa lejueshme. E ku ka problemi sipas jush? Sipas nesh, unë mendoj se ato që kanë ardhur në prokurori janë evidencat edhe si në tjetër, ato janë përpunuar deri dikun edhe të ne nuk kanë mujtë me ngesë shumë se jemi të ngërthyr vetë me dispozitat ligjore, për arsye se në procedurën e hetimit e kemi tafatizuar, edhe në një fat duhet me kry, për ndryshe duhet secili prokuror të jap një raport gjyqtare procedurës paraprake se pse nuk janë kryer hetimet. Kryeprokuror, a dilni ju në për qytet, a shëtitni Prishtinës, a kaloni rrugës? Lirshëm. Lirshëm. A i shihni ndërtimet pa leje, rrogacijet që janë edhe që s'kan kurfar leje, a kjo një veprimtari që si është dashur me ndodh? Kjo është një fenomen e cila ka kap gjitha vendet e transportit. A është dashur marrë prokuroria me ta? Është një çështje më tepër çështje administrative që merret urbanizmi ose komuna. Komuna nuk i lejon. Prokuroria e ka një vepër penale atje të nëse ndërtohet jashtë parametrave të projektet të dëshmitarisë, edhe para se rrezik. A jeni siguruar se po ndërtohen këto brenda parametrave? Po. Kemi pas disa çështje, prokurori komunal Taj Resi ka pas disa çështje, ato janë prezantuar. Projektet janë prezantuar, po disa çështje për mbi ndërtime prapë janë kërkuar për ekspert dhe më vlerësu, a janë rastësi, po edhe ne kemi pas edhe çështje të ngrita prej organeve të cilat janë të autorizuar me ti paraqesjen për shembull, mendoj fysit e veprave penale ose ato tjera. Prokuroria nuk ka qenë shumë aktive për mi ngritë të çështje, është dashur prokuroria me u marrën ju mjafton me i pa që të dukuri për me ndërmarrë diçka. Shqipëni prokuroria nuk është i vetmi segment i cili tash merret me zbulimin e veprave penale. Prokuroria merret me hetimin edhe me ndjekjet e veprave penale. Për zbulimin merren organet që janë zbulues. Aty ne kemi edhe policinë, kemi edhe organe tjera, kemi edhe inspeksionin. Po ju duhet ta filloni fillimisht ndjekjen me ndikimin e juaj. Në atë moment që paraqitet me kampion edhe kompanitë publike këtu në Kosovë, e dini shumë mirë. Po. Çka është ndërmarrë te këto kompani? A kemi diçka konkrete? Konkret. Unë po flasëm procesi edhe pse s'ka qenë tek vendorët kjo kompetencë, na tek pacientë ndërkombëtarët, edhe në Europart, edhe në PTK, 2 vjetë më tepër kanë qenë garda dhe financë. Mirë, tash po folim kohën e fundit? Edhe tash në kohën e fundit, ne ju e keni pa, kur veç që në arrestuat e të aeroportit, ne veç e kemi përfundu hetimet, kanë qenë 6 muaj përpara veç të përfundume. Edhe kërë ministri ka dalë me ato, njëherë a hetimet veç kanë qenë në vazhdim e sipër edhe në atë kohën në 6 muaj vite janë dalë publikisht. Në thonë kryeministri se pas ka ditë mira? Jo, nuk e thamë që se ka ditë, a normal që është informu, por në hetimet kanë qenë, edhe njën edhe që. Okej, zdi Verveshi, sa ju vini knasur me punën që po e bojnë organet ndjekse këto? Faleminderit, fillimisht faleminderit për ftesën në këtë debat. Po do është ta nashkaloj rolin e cili do, që është pjesëmarrës së rreth të debat, por të tjerë që ndihmojnë këtij sistemi. Mendoj që gjyqësori në Kosovë realisht nuk e ka provu vetën shumë qëndrueshëm. Tash përveç ne që jemi pjesë e shoqërisë lokale, në këtë mos sukses ka një përgjegjësi të madhe dhe administrata ndërkombëtare ka bërë shumë. Mirë po, na takon ne si vendor në Kosovë ta ndërtojmë vendin tonë. Nuk duhet pritur ose duhet të jetë iluzione që atë të tjerë do ta ndërtojnë Kosovën me standarde më të mira punës. E njëjta vlen edhe për sistemin gjyqësor.
ne jemi të vetëdijshëm për pengesat që ka gjyqësori sot Kosovë. Gjithashtu dim se ka shumë forma me të cilat mund të mbështetet gjyqësori në Kosovë. Veçanërisht ato projekte që është dashur nisin dhe nuk mund të nisin, që janë parakusht për reforma të reja dhe funksionalitet gjyqësori në Kosovë. Sikundër kësaj, jemi dëshmitar që në raportet zyrtare të organizatave mjaft kredibile, përveç asaj që theksoi kryetari i Gjykatës Supreme zotëria Haxhi Musa, ne jemi kritikuar edhe për politizim të gjyqësorit. Kjo ka ardhur kohëve të fundit nga raporti i OCBE-s. Okej, për politizimin do të flasim pak më vonë. Gjithsesi. Konkretisht po do më ditë në gjysë ekspert çu po e shohni luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit prej organeve ndjekëse. Po tash fillimisht ndodh një shkputje në zinxhir. Shtetet që janë të konstituuara mirë, institucionet lokale funksionojnë në bazë mekanizmave që janë ndërtuar si tillë, jo në bazë personave. Në Kosovë është më tepër që kërkojnë personalitetet të fuqishme se sa që ndërtojnë mekanizma të fuqishëm. Ka zënë për shembull koordinimi midis shërbimit policor në Kosovë, prokurorisë, gjyqësorit dhe të tjerëve është në një fazë të mjerueshme. Për faktin se nuk kemi ndërtuar mekanizma që mbaren nga funksioni i tillë çfarë janë, por nganë më tepër nga personalitetet që janë pjesë. Dhe nëse i zëvendësojmë ato personalitete është rrezik që dështoi mekanizmi. Tash këto nuk i kanë ndërtuar fillimisht organizata e Bashkuar në Kosovë. Do të jemi shumë të hapur dhe të jemi shumë transparent. Mirë, nga momenti kur ne kemi ditë se do të bëhemi shtet i vetësishëm, është dashur të përgatitim vendin tonë për statet e reja që po i hap statusi penal i Kosovës. Dhe nuk na falet sot që koordinimin midis këtij sektori ta kemi të çartë ashtu siç kemi pas më herët. Tash nuk duhet merremi edhe ta shndrojmë këtë debat teknik për të folur se sa problem është ky raport, ky zinxhir i funksionimit midis këtyre institucioneve. Megjithëse nuk duhet krijuar pasqyrën se gjyqësia në Kosovë ose drejtësia në kuptimin më të gjerë është në as stad të mjerimit, në as gjendje të zezë sa mund të duket. Sigurisht që ka edhe hapësirë për të lëvduar. Sigurisht që ka edhe personalitete të shkata dhe briljante në sistemin e drejtësisë. Megjithatë duhet të dëmë shumë kisha dashur me ditën çka ka për më lëvdu. Gjyqësorin kosovar të jemi shumë objektiv. Në gjyqësorin kosovar, ta gjyqëtarë të prokuror shpesh kanë qenë të anatemuar edhe nga ata që është dashur të ndihmojnë. Do të tentoj të jem shumë transparent, do të them se nga procesi i emërimit të gjyqtarëve të parë, nga organizata e Kombit Bashkuar, nga themelimi i institucioneve të para në Kosovë dhe deri tani, gjyqëtori kosovar dhe të tjerët që merren me gjyqësorin kosovar janë shumë të prirur ta shqelmojnë gjyqësorin kosovar se sa realisht ta ndihmojnë. Nëse flasim për gjendjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve sot, duke analizuar çdo segment të një gjyqtari dhe prokurorit, krijohet një pasqyrë e dhimbshme për gjendjen të cilën ndodhen gjyqtarët dhe prokurorët në Kosovë. Ne duhet jemi shumë objektiv. Megjithëse, ky nuk duhet të jetë arsyetimi për mospunë. Të tjerët që duan ta ndihmojnë nëse ta kritikojnë gjyqësorin në Kosovë, kanë mekanizma se si ta ndihmojnë dhe si ta funksionalizojnë atë. Por duhet jetë edhe roli gjyqtarëve dhe prokurorëve që të japin shembull që të meritojnë mbështetjen. Sepse nëse nuk e meritojnë mbështetjen, atëherë duhet një çast tjetër. Faleminderit shumë. Dështia, po nalim edhe pak te lufta kundër krimit dhe korrupsionit. E kemi një raport agjencionit kosovar kundër korrupsionit, i cili për një vjet e gjys, domethënë të fundit, thotë që buxhetit konsoliduar të Kosovës janë shkaktuar dëme prej 36 milion eurove humbje. A ju kanë ardhur këto raporte, ju i keni raportet e auditorit, as po ja mbushin syrin shumë, apo çka është problemi që nuk po ka efektivitet në këto land? Është që në raportet e auditorit përgjithshëm unë edhe zyrtarisht edhe këshillin, edhe strukturat natë i konformu lidhur me këto sare se është në rritë për çështje. Çështja auditorit përgjithshëm ka qenë çështje e rregulluar për përfaqësuesin special drejt poziti. Është një rregulluar stacionuar, nuk mund ta citoj, po është e shkruar edhe e kanë marrë edhe në kryesinë e parlamentit edhe tjetër. Auditori i bën ato publike vetëm me lejen e përfaqësuesit special. Edhe pasi që të bëhen ato publike, atëherë ekziston një vendim i përfaqësuesit special për formimin e një komisioni që duhet të shqyrtojë këto raporte, edhe të vlerësoj ka vend për ndjekje penale apo s'ka vend penale.
Raportet janë shumë publike edhe... Shumë publike. Tash në edhe kthehen në rashtësi për të shërbim. Okej, veç shkurt. Po, edhe natë ashtu janë tri subjekte. Është prokurori ndërkombëtar, gjyqtari edhe një përfaqësues i OSCE-s. Për më thënë Bashkisë Evropiane. Këta kanë vendosur atë shkojnë tjetër. Unë kam kërkuar dhe jo një herë, po edhe disa herë, vetë iniciativë. Gjitha këto raporte edhe pse, njeni 209 i kodit procedurës penale e obligon që ta informoj prokurorin me atë raport. Asë njerë nuk e kanë informu. Nuk e di informu dhe të gjithia kur raporti është publik. Ju dhe më thonë edhe nëse sheni një raport që publikohet në media, për juve du të më shërby. Nëse ka, se na i kemi bërë edhe inspektimin, unë e vetë personalisht, dhe pse nuk është, ekziston një inspekcion, që kemi kërkuar edhe për inspekcionit, ekziston edhe një auditim, kemi kërkuar edhe për auditimit. Por ne që kemi bërë inspekcion, e marrë në punë, apo se marrë në punë këtë çështje, gjithmonë na rezulton. Ata çka i kemi marrë, po i marrim një vit më mbrapa. Për shembull në 2007 se ne marrim për 2006, ose në 2008 që marrim raportet për 2007. Edhe ato gjitha na i shtimin në procedurë, vendosen në procedurë, edhe ato zbërthehen. Por, një gjështë duhet ta kuptojmë edhe njerë se ka pas debate edhe tjera të cilat personat nuk kanë mund ta definojnë çka është hetim edhe çka nuk është hetim, kur fillon hetimi dhe kur nuk fillon hetimin. Hetimi fillon atëherë kur ne dim kryesën e veprës penale dhe veprën se duhet personi i caktuar, por me gjithë na kryesën e veprës penale, prokurorët nuk janë ekonomistë. Prokurorët tjetër. Non-stop ne e shfrytëzojmë një sitin për krime ekonomike. Ai një siti krime ekonomike ka punun ta. Unë e kom marrë edhe auditorin tash të për Ministrisë Bujqësisë. E kom punuar. Dhe më thonë të më zbërthy vetë dhe ja kom dhënë obligimet vetë përsëri tek prokurorit të Çarkut që duhet të orientu. Çka po bëhet prokurorëve të Çarkut zoti Zhetia se është një përshtypje që nuk është të bë kujdes. Domethënë i kemi dhjetra raporte ku flitet për qindra mijëra të keqpërdorme. Edhe nuk kemi rezultate konkrete që e pam një udhëhec të nalt ose një njeri që ushtron ai funksion që ka keqpërdorë dhe është prangos. Po, na ju nuk mund të pritni tash në një ministër aty me rapë shtaktime se zakonisht ministrat nuk figurojnë në ato, në shkruan dikush tjetër, përgjithësinë në tjetër. Zakonisht janë sekretar permanent ata edhe drejtorët e sektorëve, të cilat ata më tepër mund të ballafaqohen me këto. Jo ministrat mundën vetëm nëse ne arrim që dikush të thotë po, ka urdhëruar ministri kështu dhe mund ta shtim si bashkëpunës ose bashkëpunues. Mirë, nëse ministrat s'ko kanë përgjigj sepse nuk po i nënshkruaj kanë ato akte, atëherë ajo persona tjerë, janë sekretar permanent. Po. Ka pasur sa keni çekun sekretar permanent, jo për çfarë procedura është zhvilluar ndaj tyre? Unë më na fol konkretisht për ai rast. Janë zhvilluar procedura disiplinore, po kemi zhvilluar procedurë penale. Ministri i Drejtësisë na kemi zhvilluar procedurë. Rezultati ka figuruar. Jo, ka qenë sekretari permanent aty, është ai bile është ka qenë kallëzimi penal i vetur për një vetur të cilën është marrë i përshëndet. Po ne e kemi prezantuar, po çka është konkretisht, çka është përfunduar? Çka është përfunduar, unë raportin nuk e kam marrë, duhet ky prokurori i Çarkut duhet. Më duket që ai ka ende në proces. Ju a jeni të njoftuar se çka është zhvilluar në këtë rast? Ende në proces. Kjo ka qenë para se më qenë. Rreth asaj veture edhe disa keqpërdorimeve tjera ka qenë ushtruar kallëzimi penal nga ana e policisë apo nga ana e Ministrisë Drejtësisë, mirë, ai ka qenë shumë një kallëzim profesional, është ushtruar kundër 4 personave. I pari ka qenë një dyshim të sekretarit permanent dhe 3 kanë qenë punëtorë të tjerë. Nga sekretarit permanent asnjë veprim hetimor nuk është marrë. Ndaj këtyre të 3-ve tjerëve zhvillohen hetimet. Këto informata unë i kam që i ka marrë në bazë të bisedes që ka bo këshilltari im juridik me prokurorin e Çarkut në Prishtinë. Zoti Zhetia, pse ata pak më të vogël që janë po hetohen? Drejtuesi jo? Unë nuk e di për këtë raston, farerisht, unë nuk më i përcjelli se që në lanë, më di se unë do të qenë atërë në për kompjuter, është e pa mundën se që në lanë të përcjelli edhe tjetë, zakonisht. Unë e di se në raportet të cilat i kam pru dhe avansat e mi, tash në 6 majorën e parë, ndër se kam përfundu, në raportet tjera, ata që ka më i di une,
raportin që kanë pru policia, atë raport e kanë në prokurorit sarkë. Po një përmendet sekretarin permanent. A është bërë kallëzim penal edhe ndaj sekretarit permanent? Po, edhe hetimet kanë qenë orientuar në krejt çka ka pas. Unë më thon, unë personalisht jam deklaruar se kam qenë në një takim me ministrin dhe kam thënë, ne do të kemi auditim krejt ministrisë drejtësisë. Edhe asnjëri nuk do të kanë. Rezultatet e auditimit, rezultatet e krimeve ekonomike, unë nuk i kam marrë. I kam marrë për prokurori Sarku. Për prokurori Sarku është autonom për çështjet edhe e vendosur. Nuk e di tasa çështje. Sigurisht është ka nëse dikush dyshon, ka vend për inspekcion, ka vend për hulumtim, me pa pse çish tekst. Ka vend edhe për juve me punu pak më shumë. Na tash nuk në prokurori ka subordinim, ka hierarki. Nuk është ai kreti pa mbarur. Edhe çka është tash në vëmendjesh? E din krye prokuror. Krye prokuror? Unë tjetër nuk di s'kam me do, po s'te njësoj procedurën inspeksionit, këtë për inspeksionit. E tash lidhur me këtë, unë prapë ju thamë, se unë kam kërku auditim në prokurorinë e Sarkut, me shkrim, auditorit i kom drejtu me shkrim, që të kontrollohen çështjet, që të kontrollohen landet. Edhe një land që vjen një shkallë dytë, se tjetër që mundë me rrezgu, automatikisht ne si prokuria e Kosovës reagojmë në këtë çështje. Ka shumë çështje që unë personalisht i kam drejtu në inspeksionin gjyqësor. Sa kënë vendi, apo e mbush syrin kjo? Nuk sa për informim, apo nisme në ndonjë procedure disiplinore, unë nuk di, por di se landa për sekretarin permanent është nda nga landa këtyne tjerëve, për çfarë arsye unë nuk di, kur ajo ka qenë landë përbashkët. Zoti Zhevia? Unë për një s'pare herë po të ndizhej, beson. S'pare herë po ndizhej që i kanë dal dikush, së këtë gjëri. Ju e thatë një konstatim, çka ka në gjyqësorin të mirë? Po, 590.000 çështje në ditë që përfundojnë, qofse të mira janë ato, qofse nuk janë. Ne vlerësohet edhe cilësia e punës edhe sasia. Çdo gjyqtar sigurisht e ka mbi normën e normuar me një standard. Po për këta pajtohemi krejt Zoti Musa dhe gjithë e dinë që gjyqtarët në Kosovë punojnë ashta më shumë se krejt gjyqtarët në Ballkan. Mirë, po a mundi më na vënë ju një përfundim, sistemi si sistem, a është i dështuar? Jo. A ka qytetar? Jo. Mirë, a ka? Po çu mundi më thonë jo kur asnjë qytetar në Republikën e Kosovës nuk mundet me realizu të drejtën e tij ndaj një periudhe. Po çeto 590.000 kush janë ata? Jo, po të ndrana një periudhe kohore, që është mëson ligji nuk mund të realizojë drejtën e tij. Asnjë moment nuk e mohoj se ka lëshime, se ka ngjecje. Por ajo ngjecje shprehet me numër dhe rezultati shprehet me numër. Na, nëse i kemi 14 gjyqtarë në 100.000 banor, a Malizi i ka 51 ose Kroacia i ka 49, Slovenia 39, një modrin me moment se sa kishte me qenë kontributi i një numrit pak më të madh gjyqtarëve këtu. Sa rast ata i zgjidhen? Kush? Në Malzi? Gjyqtar, po? Jo, unë s'po them për raste, po them në 100.000 banor janë 51 gjyqtarë, në Kosovë janë 14. Na jemi shteti, kuptohet ashtu, formim e sipër, shteti që kemi më pak gjyqtarë ka vetëm Franca dhe Danimarka. Jo, po prapë Zoti Musa, përkundër këtyre vështirësive edhe përkundër këtyre mungesave gjyqtarëve edhe vështirësive për me kryer punë që prapë thoni se nuk është i dështuar sistemi. Po nëse kishte më qenë i dështuar ai duhet mbyllur. Po në të ndërlidhe Dështimi në rastet ku nuk kanë përfunduar mund të dështimi i gjyqtarëve individualisht, po i sistemit po flasim. Po në ministrata të ndërlidhen kur kryetari pohon se i kanë pasë në punë 590.000 lanë. Jo, 7.514 kanë qenë vitin 2007. Edhe kanë ngel 180.000 të pazjedhura. Këto flasin diçka. Së pari, shifra e parë flet se besimi në gjyqëtorin nuk ka humbur, se qytetarët megjithatë për realizimin e drejtave tyre janë drejtuar gjykatave. Që dhe me thonë 600-700.000 raste janë drejtuar gjykatave dhe kanë kërku realizimin e drejtave tyre atje. Ndërkaq numrin prej 180.000 lanëve të mbetura, këtu mund të flasim edhe për mungesë të numrit të mjaftueshëm që unë qysh në vitin 2000-2001, kur kam qenë bashkë drejtuese e Departamentit Drejtësisë, e kam më vu në spikan këtë mangësi, dhe është e vërtetë se në fillim nuk ka pas landë dhe konteste shumë, por kanë ardhur u zhvillu.
sepse ka edhe njerëzit mbasrutës nuk ju ka rënë mend për drejtat e tyre, por kanë pas preokupim jetën. Dhe s'po ju plotësoj, 2000 dhe 2001 kemi pas ka 40.000 qeshtë në punë. Po, edhe unë kur atëre kam ngrit ke qeshtë dhe kam kërku që të rritet numri i gjyqtarëve dhe i prokurorëve dhe i stafit administrativ të këtyre dy institucioneve të drejtësisë, mua nga unë miku më është thënë ti po don me zgjidh probleme sociale këtu, sepse gjyqtarë dhe prokurorët po sillen në për korridore të pi cigare. Unë kom thënë jo, kjo është fillimi i funksionimit gjyqësorit, rindërtimi teksa ka fillu. Dhe posa të kryet rindërtimi, atëherë fillojnë me arrit lanë. Dhe ashtu ka ndodhë. Të thotë se veç unë miku i ka fajet edhe nas kemi mujtë me punu pak ma mirë? Po, shishoni ne kemi, kjo ka qenë përgjësi e undikut, të lutem, deri në miratimin e kushtetutës Kosovës ka qenë përgjësi e undikut. Pas ka na mujtë pak ma shumë e bo na dhe? Kemi mujtë të keshim pas një numër matë mas, gjyqtash, prokurosh, po këta në prokurorisë kanë pas staf administrativ mjaftueshëm, as këta. Edhe s'kan pas edhe mjetet punës sepse s'kan pas kompetenca me disponu me sasi caktuar parave kesh. Unë jam vetë dëshmitare kur me 1 toner, një gjyqtar ka kry proces verbalin, ka shku te gjyqtari tjetër që ka toner edhe ka printu. Duhet kriju edhe kushtet pak për gjyqësorit. Nuk bëhet vetëm të kërkojmë prej prokurorisë edhe prej gjyqësorit që të kryjnë. Po pra sa mujmë po mundohem me kërku. Mirë, shikues nderuar, po kalojmë pak te Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Zotë Azimon, sa është i pavarur ky këshill? Po Këshilli Gjyqësor i Kosovës për herë të parë në një formë formalisht definohet si pushtet i pavarur, si regulator i pushteti gjyqësor që ka kompetencat e veta, që ose mundem të ashtimi interpretuan prej regulores 52-2005, është administrimi, që është finansave, që është disciplinimit, nominimi emrimit gjyqtarëve dhe politikat zhvillimore. Pushteti gjyqësor në përmes Këshillit Gjyqësor prapë mbetet në dorë ekskluzive drejtorit e Departamentit Drejtësisë. Unë asnjëherë nuk e kam pa prej gazetarëve me lexuar atë numrin nëni 1 të rregullores 52-2005. Tërë pushtetin e gjyqësor i përket përfaqësuesi special të cilin pushtet e ushtron nëpërmes drejtorit të Departamentit Drejtësisë. Me këtë nuk po du me thonë ato që insistuar paraprakisht se te vendore çka ka. Ka shumë çka që ne nuk e kemi shfrytzuar sigurisht dhe e kemi ku e kemi gjendjen. Por formalisht ata e formojnë edhe e koncipojnë figurën ose konfigurimin e Këshillit Gjyqësor. Ata thonë, duhet me qenë 2 ndërkombëtar, një gjyqtar dhe një prokuror ndërkombëtar, duhet me qenë ministri i drejtësisë, duhet me qenë përfaqësuesi i pushtetit legislativ, duhet me qenë i pushtetit e shoqërisë civile, dhe në atashtin në 11 që e kemi një formacion çfarë e kemi. Ajo është sa i përket. Sa më son pavarësisë dhe azimisa, çka përfaqëson. Unë drejtën me ju thonën, po shoh përmes kësaj forme se një numër është ex officio i angazhuar edhe në detyrat e veta, ndërta dhe kryetari i Gjykatës Supreme. Nuk mundem me thonë se mundem me thonë maksimumin e detyrave ose maksimumin e kontributit në atë pushtet. Dhe me thonë qatë pushtet, me quj një farë qeverijet vogël për pushtetin gjyqësor. Pse? Kjo është edhe natyrshme. E natyrshme është. Aty kryesi duhet me qenë në gjyqtar dhe duhet me gjetën një formë që këta antarë tjenë kryesisht paguon edhe profesionalista. Jo mënyrë volontere ose mënyrë kur munden ata me e dhonën diçka për Këshillin Gjyqësor. Ne kemi eksperiencat edhe qyteteve tjera, ne kemi bom mjaft eksperimente. Unë mendoj se ky formacion i Këshillit Gjyqësor ka bom maksimumin e asaj që mundet më bom. Po ta shoh dhe unë i falenderoj për po e komenton punën e pavarësisë së Këshillit Gjyqësor. Faleminderit për pyetjen. Kjo mund të shikohet në prizma të ndryshme. Para duhet shikuar nga standardet evropiane. Do të themi të kujdesshëm dhe lexojmë praktikat e mira evropiane, rekomandimet që vijnë nga Evropa. Kjo përbërje e Këshillit, që është edhe më keq përbërja që përcaktohet me Kushtetutën e Kosovës, është edhe më e politizuar se kjo që është tani. Në bazë të rekomandimeve kërkohet që në një Këshill Gjyqësor të pavarur ta
ketë pavarësinë në kuptimin e plot fjalës, nuk duhet të marrë pjesë askush nga ekzekutivi as nga legislativi. Kjo nuk ndodh në Kosovë, nuk ndodh sot. Këtë e ka përcaktuar edhe kushtetuta fatkeqësisht. Kushtetuta e Kosovës. Kush konkretisht nuk i është dashur me konë? Po nuk duhet të jenë deputet e Parlamentit të Kosovës, dhe nuk duhet të jenë ministrit i legislativit. Domethënë zëna Gjermandi ju po pajtoni mos me janë rekomandimet, dhe nuk po flasim për ata që kanë ndodhur vitin 2005 dhe ata që kemi sot. Fatkeqësisht ne nuk shoqëria jonë, institucionet tona nuk janë marrë me kujdes gjatë negocimit pa kushtetësisë. Sepse nëpërmjet asaj dere të vogël janë futur qelfat tutje. E dim se është nxjerr kushtetuta e Kosovës. Ky është prizmi i parë. Dyti është kuptimi real i funksionimit që preko edhe kryetari i rezimit. I treti është statusi që ka vetë ky këshill në kuptim të qëndrueshmërisë të tij. Shikoni aspektin financiar të gjyqtarëve të prokurorëve. Shikoni mundësinë, se sa ka mundësi realisht ky këshill gjyqësor, ky ose ai tjetrit nesër, që ta rehabilitojë spakun në kuptimin financiar, që kur një gjyqtar prokuror ka qëndrueshmëri financiare, do të jetë më i qëndrueshëm në çdo aspekt tjetër. Shikoni mjetet e tyre të punës, shikoni këto gjykata dhe prokurori sot që ndodhen në këtë gjendje që ndodhen sot në Kosovë. Ne sot nuk mund të fajsojmë UNMIK-un në 100%. Sepse UNMIK-u në fund të fundit nuk është marrë me ndarjen e buxhetit në kuptimin teknik në gjykatat dhe në prokurori. Nëse gjykatat dhe prokurorit mbesin pa letër, nuk është faji i administratës dhe kombëtare në Kosovë, është një dozë e përfaqësisë edhe jona. Pra ky prizë i ndikimit duke varfru, lëni vetëm ta përfundoj, duke varfru gjyqësorin në kuptimin e përgjithshëm. Mundësia për të anatemuar atë është shumë e madhe. Nëse dy pushtetet tjera, legislativet e Kosovës, nuk e mbështesin gjyqësorin në çdo kuptim të fjalës, atëherë mundësia për të anatemuar këtë gjyqësor që kemi sot me kaq pak qëndrueshmëri është shumë e madhe. Faleminderit. Të ndërlidhem pikërisht me ju dashni. Pikërisht duhet me ekzistu buxheti i veçantë për gjyqësorin me menaxhu ata vetë buxhetin edhe me i pas kushtet e mira për punë në dy stafi administrativ i prokurorisë dhe i gjykatave mos mu konsideru si staf civil dhe me ju nënshtru aty me kritereve të caktimit pagave, sepse pa dashur t'i lëndoj këta shërbjuesit civil, nuk mund të krahasohet për nga vëllimi puna e stafit administrativ në gjykata me atë të shërbjuesve civil, nga ana tjetër asnjë gjyqtar apo prokuror nuk mundet me punu pa sepse ligji e ndalon. Nuk mundet gjyqtari vetë me shkruaj proces verbal edhe vetë me dëgju palën, sepse duhet me zame e diktu proces verbalin, me dëgju pala dhe me mund me bo vrejtjen atë proces verbal. Edhe ligji nuk e lejon ato, ajo shkele procedurale. A i shdashtë me këtë mundani buzet ma i madhë? Sigurisht ma i madhë. Që ka përdo qeveria Kosovës për me u barazu pak me këto? Unë mendoj se në krasi me pagat e tashme që i kanë gjyqtarët dhe prokuror dhe stafi administrativ duhet spaku 100%, minimum 100% të rritën pagat e tyre. Sa ka gjasa se qeveria Kosovës me ju ofru diçka? Po nuk e di këshilli se ka paraqit këshilli gjyqësore prokuroriale, ata janë të autorizuar me paraqit kërkesën para qeverisë me u parapa me buxhetin e vitit 2009, por sikur unë të kisha diçka në fuqinë time, në përgjegjësinë time, do të isha ajo që do t'i emancipojsha plotësisht financiarisht apo ekonomikisht, si doni thoni, gjyqtar, prokuror dhe të tjerët, sepse shumë gjëra të këqija do të largoheshin nga sistemi gjyqësor dhe prokurorial. Po, shkurt të gazim nësa? Për paga gjyqtarë dhe prokurorëve janë do 10.500.000. Do të thotë, nuk mundet ta shti kemi bo një kërkesë dikon 100% për të korrigju mas vitit 3. Por ajo një perspektivë. Nuk mundet kërkon as në botë me gjetën një model të këtilë, kur raportet mes dy pushteteve saj për këtë trajtimit financiar, dy pushteteve janë, me thonën, 60-70% me 30 ose 40%. Na e kemi pas 2005 të një vlerësim, paga ma e lartë në dy pushtete të konë me pagën e lartë, ma të lartë në pushtetin gjyqësor 40 me 60, dhe me thonën,
40% konën e këtyne 60 ose 100%. Mirë po kja asnjëherë mua nuk më ka brengos shumë sa më brengos diçka tjetër. Sa kemi trajtim në aspektin për cilën folen edhe në Kibja dhe Zoti Kërvesh. Ne nuk kemi salla kërkon. Ose kemi sallat një sallë të improvizone. Ne do të folim vetë një digresion sot që e kom pasë një takim me këta të Euleksit, janë të zhgënjur. Qysh mundet gjykata supreme mu improvizuan gjykimin këtë sallë vogël. Dhe aty nuk mundet mu apliku teknologjia informative kursesi. Dhe e dyta nuk mundet transparenca aty mu prezentu kursesi, sepse ka qatë vene sa munden me qenë 5 avokat ose 2-3 të akuzun edhe pikë. Dhe tashti këto e në ato problemet që nuk shifën, atë që kanë absolutisht ndikim në transparencën e punës, sepse drejtësia duhet shihet edhe që shpo bëhet. Jo veç ka po rezulton. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, kthehemi më njëherë pas bllokut të marketingut. Ofertë speciale që është për shumë fish, merrni një kredi personale në Raiffeisen Bank, me përgjigje brenda 24 orëve dhe fitoni. Kredit kartel pas nxitje për mirëmbajtje, plus Flexi Kredi. Dhe nëse siguroni sumin e kredit, do të keni 0% shpenzime administrative. Fitoni shumë fish. Raiffeisen Bank, jeto më mirë. Paramendoni që të mos jeni më dhe paramendoni të mos ketë kush të kujdeset për fëmijën tuaj, të mos ketë kush t'i krej këpucë, çantë për shkollë. Paramendoni të mos ketë kush t'i japi një kohë qumësh. Gjëra të tilla në shtetin tonë nuk janë të mundshme. Për atë, kompania Devoti nga çdo qumësh i vet, vita, i dha 3 cent për fëmijët paprimë. Prej tani, çdo qumësh që ju bleni për fëmijën tuaj, e ushqen edhe një fëmijë tjetër që rritet pa prindër. Ardhmëria e fëmijëve tonë, ardhmëria e shtetit tonë. Qumështi jonë, qumështi vita. Zotëri Musa, raporti I fundit të OSBE-s nxjerr në shesh ndikimet politike në sistemin gjyqësor. Sa kemi politikën gjyqësor? Në të njëlluhet, ndoshta s'do më ju korrigju juve që ka thënë sistemin e drejtësisë. Jo në sistemin e drejtësisë, në përgjithësi, mos ta ndikimet munden me qenë eksterne dhe interne, ose në vendimarrje dhe në formimin e kushteve. Unë sa I përket vendimarrjes, nuk kam asnjë sinjal se dikush ka ndikuar në vendimarrje. Por, nëse e këshirë me kompleksin e problemit, ekstern, për kushtet, trajtimet, mund të merret se ajo një falloj ndikimi që ka efektin në mënyrë indirekte si ndikim paraqitet. Sepse, nëse unë trajtohem, për shembull, unë tash për marr, një gjyqtar trajtohet sa I përket pagës dhe statusit të tij në mënyrë të padefinuar, a gjithë I mendon se çka po mendon pushteti tjetër për te. Dhe ajo mund me pas ndikime që unë me keqare duhet të them, dhe Zoti nuk ka ndikuar në vendimarrje. Zotëri Musa, ndoshta te ju s'ka ndiku, po a mos ka ndiku te nai shok gjyqtar, kolegi juaj? Unë tash ti jam shumë korrekt dhe transparent. Kam një prezesi kur e tham këtë fjalë. Unë nuk kam dëgjuar asnjëherë dikush se anku. Në asnjë rast nuk më ka thonë se ka ndikim, ka thonë ky ministër ose ai ministër, ose ky bas I funksionit politik ose ai. Nëse ata mbajnë në vete një gjatë të tillë, aty nuk I shkon për nder dhe nuk tregohen se janë taft, nesër mas nesër me vendos çështjet
Po e kemi jo cilat kanë besime dhe duhet pasur besime. Po, zotëri Aziz Musa, e kemi të frest këtë rastin e këtij personit i cili hyri në shtëpinë e kryeministrit për me vjedh, jo të timvrasja, jo anej, jo knej. Është folshëm që ky proces është ndikuar prej politikës edhe vendimet gjyqësore kanë qenë të ndikuar plotësisht. Jo, unë përkundërzim mendoj. Çfarë mendon ti? Procedura fillon për një vepër penale, por nuk do të thotë se ajo përfundon ashtu. Në një mënyrë gjykata supreme në 2 raste i ka shpjeguar se si duhet trajtuar atë rast sa i përket çështës së paraburgimit. Por në mënyrë indirekte ka shpjeguar se a ekziston apo nuk ekziston dyshimi për këtë ose për atë vepër dhe kur mund të përcaktohet mosa e sigurisë së pandeurit për suksesin e procedurës penale. Ai tash nëse merret ai rast dhe prej një rastit generalizohet këtë çështje. Po kemi marrë për shembull po kujtoj edhe një rast. Për shembull kemi pas edhe rastin e zotit Ahmet Alishani, landa e cilit ka flajt 6 muaj ditë, edhe nuk kanë ditë kur gjëes, domethënë as prokuroria, as gjykata, as domethënë edhe në këtë rast pritet se ka pas ndikime politike se ajo landë mos më prek një herë, më prek më vonë. Jo, mua po vjen mirë që ju keni shumë drejt, keni shënime eksakte. Atë kalojmë pak të zotështia, a mundi më na tregu këtu, a ka pas ndikime politike në këtë rast? Shqiptoni me vetë faktin që unë e kam marrë një letër anonime lidhur me Alishanin, e që nga vonë të nëse është proklamuar se dikush tjetër e ka bërë atë, jo unë. Unë e kam holum të këtë çështje. A ka pas ndikime këtu? Nuk moj ta përjashtoj atë, por edhe nuk moj të se ajo kanë lejt 16 ditë në fillokët e një zarens prokurorit, ose prokurorit ku dush hierarkia se kanë superdonimi prokurorit komunal. Është e mundën kjo? Ka shumë, ajo është e mundën, se stacio, ose në intervencë, ashtu për kuna është, ose kuna është, mirë po ka qenë landë me prioritet, landë e ndishme, landë e cila është dashtë të merret të shqipet. Mas pare ka merr prokurori që ka qenë ky prokurori çështjet, edhe kur e ka pasur tillë është dashur me kërku prioritet në zbulimin e saj. Apo i bjengë se kanë flajt prokurorët mbi këtë landë? Jo, me flajt jo, por nështë ka veprime palejushme që unë e kom paraqit ata në inspekcion, për me një herë. Edhe kom kërku me një herë më bo, por me një herë kanë marrë ndërkombëtar. A kemi rezultate? A është ndërmarrë diçka masanin? Ajo landë është këtë komplet ndërkombëtar, nuk kam dëgju se ka përfunduar. Domethënë janë çu prokurorët me gjumit apo? Kanë punuar ta. Jo, prokurorët ata janë çu, po e kanë marrë qiet në një herë. Atë moment kur prokurorët vendor kanë filluar hetimet e kanë marrë prokurorën ndërkombëtar. Okej, ata pas kanë marrë çu vazhdimisht. Kisha pas këtu se të kërveshi, komendet e juja, a ka politikë në gjyqësor? Një vlerësim që nisa ta them edhe në pjesën që kaluam. Duke kriju këtë gjendje ose duke leju këtë gjendje që të vazhdoj ta shëtutje, dhe kur kemi parasysh funksionin në një shteti të ri dhe kërkesat që kanë qytetarët e Kosovës për zhvillim ekonomik, nivelin në ulët sundimit ligjit, me kesa që mund të ndodhë i vend është politizimi gjyqësorit. Një mund të merrni shembull që ose për cilën media dhe debatet që bëhen në Shqipëri. Është shumë mirë kjo që keni nxjerrë sot që të debatohet dhe diskutohet, sepse përveç kësaj, kjo çështje rrallë për mall diskutohet gjendja e drejtësisë Kosovë me mjete publike ose me tribuna ku mbledhen njohës të kësaj problematike ose ata që kanë marrë pjesë deri sot në këtë problematikë. Leoni të them që po, Leoni ta shpjegoj. Kur kemi nisë themelimin e Këshillit Gjyqësor, vitin 2005, Ministrisë Drejtësisë, Ministrisë Punëve të Brendshme, qëllimi ose vullneti më i mirë na ka shtyr që këto institucione t'i nxjerrim të ndryshme nga ato që kanë ekzistuar në Jugosllavi, kur me imponime politike njerëzit janë përsekutuar nga ata të cilët kanë qenë të zotë e pushtetit atë kohë. Dhe ky ka qenë strëmbullari kryesor i punës sonë në themelimin e këtyre institucioneve. Gjithsesi se përgjithësi kanë qenë ndara midis vendore dhe ndërkombëtare, por ka qenë mekanizmi vetëm për t'i absorbuar përgjegjësitë dhe kompetencat, për t'i shtruar ato në dimension lokal. Tash jemi në një gjendje kur jemi titullar të shtetit tonë vetëm. Kemi një pjesë të kompetencave ekzekutive të ULEX-it në Kosovë, kemi një gjyqim të përgjithësive me UNMIK-un që akoma sot nuk si harrohet dhe për fat si e thashë pjesën e parë në Kushtetutën e Kosovës nuk i ndihmohet që problemet të sqarohen dhe të dihen titullarët në fund të fundit. Dhe duke krijuar këtë gjendje, këtë matriks të problemeve,
ekziston bazë mjaftueshme e dyshimit për thënë se gjyqësori mund të politizohet ose i mundshëm të politizohet. Politizimin nuk mund ta shohim vetëm si një telefonat të dikujt që e bën një gjyqtari si një prokurorit. Unë i thash, duke anatemu gjykatat dhe prokurorit në të gjendje që janë lënë deri sot në Kosovë dhe që nuk shihet së shpejti do të rivitalizohen ato, sistemi nuk është i qëndrueshëm, ti bëj ballë presioneve, jo vetëm politike, po presioneve të grupeve, sepse niset dallimi midis shteteve të tjerëve është ky legitimiteti. Kur ne nuk kemi një shtet me legitimacion të plotë, çfarë ndodh në disa pjesë në Kosovë sot, të tjerët e kanë pushtetin, nuk e ka shteti i Kosovës, dhe nuk e kanë gjyqtarë të prokurorët që i kemi këtu. Faleminderit shumë zoti Gërveshi. Zoti Azimusa, po kthena te ju. Po du me unal te një mekanizëm, te një komision i cili është në kuadër të Këshillit Gjyqësor, është komisioni disiplinor. Na e patëm një rast ku ka flajt landa të një prokuror, kemi edhe shumë raste tjera. Sa është funksional ky komision disiplinor i Këshillit Gjyqësor? Këshilli Gjyqësor i ka organet e veta të brendshme, si strukturë organizative. Po, ndërto e ka edhe komision disiplinor për prokuror dhe për gjyqtar, veç e veç, do të trajtohen çështjet. Ky komision gjithnjë është në aktivitet për sa inspekcioni e furnizon me parashtresa, me kërkesa, ose bazë të funksioneve tjera. Me këtë rast dëshiroj t'ju them diçka që ndoshta për opinionin kishte më qenë shumë interes, sepse ka shprehur shpeshherë interesim se sa që është në procedurë për 8 vjet. Këtë mund të më thonë shumë në mënyrë eksakte. Për 8 vjet dikon një 73 çështje kanë qenë objekt shqyrtimit Komisionit Disiplinor, edhe të këtij edhe atit përparshmit, sepse edhe përpara ka qenë Komision Disiplinor. Prej tyre 17 raste kanë përfunduar me shkarkimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. 17 bast funksioneve gjyqtarëve dhe prokurorëve. 17 tjera kanë përfunduar procedurat dhe tash janë mbi 38 raste në procedurë sipër, për fat keq që ishin një numër kur e kum po këto ditë. Një numër i gjyqtarëve që janë pension, një numër i gjyqtarëve që janë zgarku, por do të thotë se ky komision duhet pak më atëherë të angazhohet të përfundojë procedurat disiplinore, sepse edhe këto po vonohen lan? Po vonohen sepse më thonë të drejtën është një diçka që e kanë vrejtën këta anëtarë të ri, për të cilën unë e kam shpreh një skepticizëm. Atje tash e patëm fjalën e parashkrimit. Këtu procedohet prej vitit 2000 personi për një shkelje të kodit etikës. Fjala është për një shkelje jo të hishme, gjyqtarit ose prokurorit, dhe prej vitit 2000. Është nonsens ajo. Ai prej vitit 2000 ka vazhduar punoj. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, rubrikën kulmi i javës jemi mësuar ta shohim në fund të emisionit. Por sonte, për shkak të rëndësisë shumë të madhe që e ka, kemi vendosur ta transmetojmë në mes të debatit. Shohim se si në Kosovë kemi gjyqtar as të zot, cilët i kryen landë ende pa u regjistruar në gjykat. Ta shohim. Jemi mësuar vazhdimisht të dëgjojmë kritika prej më të ndryshmeve për sistemin gjyqësor në Kosovë. Prej atyre se gjyqtarët janë të korruptuar, zvarrisin lëndët dhe nuk merren fare në zgjidhjen e tyre. Tash do t'ua tregoj një shembull që tregon se vërtet në Kosovë kemi gjyqtar as të zot, që jo që nuk i zvarrisin lëndët, por i kryen ato ende pa u regjistruar në gjykat. Kacozonja është gjyqtarja civiliste në gjykatën e Qagut në Prishtinë, Zaide Zonaj, e cila merret me zgjidhjen e martesave. Kjo gjyqtare i ka kryer shumë lëndë ende pa u pranuar në punë nga referenti, ka kryer lëndë pa u ndarë në punë, si dhe ka kryer punën e avokatit në zyre, duke i bërë gati pa ditë për palët, të cilave për pak minuta u ka dhënë edhe atë gjykimet në duar. Madje, ka raste kur për shkak të stërngarkesës së madhe në punë, shkresat e landës janë përzi aty këtu edhe me të holla. Në një rast janë zënja 100 euro. Ta shohim. Zënja gjyqtare, çush është e mundur që landë me numër C 100/2007, C numër 171/2007, C numër 172/2007, i keni vendosur në shtetërën pa ditë pranuar prej palëve, para se landë më pranuar punë nga referendi i landëve civile.
S'është e mundshme. Asnjësi s'është e mundshme. Këto janë gjetjet të inspeksionit gjyqësor. Në komponent lidhur me këtë çështje të juajën. Konstatimet e njësisë inspeksionit gjyqësor tash zyrës prokurorit disiplinor janë që janë punu shumë lante në zyre, i kanë karakteristikat e njëjta, të më thonë gabimet e njëjta gjyqësore dhe janë, dhe më thonë, 10 lante të njëjta që janë kry. A do të thotë që janë kry lante në zyre edhe ju e keni kry edhe rolin e avokatit? Nuk është të vërtetë. Të gjitha këto veprime, Komisioni Inspeksionit e ka përfundimin e vetë që nuk ka gjetën kurfar shkelje as kurfar sjellje të prahishme të gjyqtarës. Pyes edhe konkretisht për një landë tjetër. Që është dhe mundur që landa C numër 278/2007, e cila nuk ju ka nda juve në punë, është vendos për jush? S'është e vërtet që s'me ka da në punë, unë mirëna vetëm me çështjen e lajmërisë civile të shkallës parë. Me vetë dorëzimin e padis në gjykat, unë jam kompetente me vendos gjyqtari e vlerëson kur është e nevojshme mu vendos landa e kompatasyshme, janë plotësu kushtet, këto janë të natyrës urgjente, e kompatasyshme kom vendos. Të më thona, muni me basë ka do me ju, apo që? Jo, janë basë ligjit. Gjitha këto veprime janë marrë në basë harmonisë me ligjin mbi procedurën kontesimore dhe për ligjin mbi familjen. Gjyqtare, në mes të shkresat një lande, njerë juve ju kanë zonë 100 euro. Qa është punë e të 100 eurove? Nuk janë zonë landë. Ato janë konë pare të deponume, kur i ka deponume pala për pagimin e përfaqësuesit përkohshëm, edhe se punë depozit në gjykat nuk ka pasën, edhe për këta e ka dhënë inspeksioni përfundimin e vetë, dhe është vërtetu që s'ka kurrë shkelje. Pse nuk i janë dhënë domethënë ato 100 euro vetë avokatit, po kanë me të jo? Për momentin nuk kanë pa përfunduar me landa. Për të gjitha këto i kemi shënimet inspeksion. Po a është dashur me landa ato 100 euro të jo? Për momentin rrëfanet janë konë qasisoj, gjykata ka pa të arsyeshme, depozit në gjykat s'ka pasën, kushtet janë konë qasisoj, edhe ju kanë bë pagesa përfaqësuesit përkohshëm. A do të thotë që është krijuar një funksion tjetër, ju jeni gjyqtare, domethënë këtu gjyqtarët nuk merren me transaksion të parave. Faktikisht është, ato të gjitha ato i mbajnë harmoni me ligjin, edhe gjitha këto kanë përfunduar e kemi vendimin inspeksion gjyqësor. E dim se kemi mira landë pas zgjidhme, edhe në lamin që lëmë punën e jo. Tek ju palë për zgjidhen landë edhe brenda orës. Po du me ditë, a jeni shumë e zonja, apo bëni punë shumë efikase, apo edhe mund ndodhë që palët me pagur shpet? Jo, ata si cili përgjigje për vetë vete, jo mund i lirisht me pyjtë palët, po në vastisht për i rastit, jo me në orës, po ka rastit për 15 minuta kryhet landa, në vastisht për i rastit, ka landë me vitët tëra nuk kryhet, në vastisht për i rastit. A ndodhë mu pagu landë për mu kry? Jo. Teri me thashtë i s'ka ndodhë. Qish më pagu, taksa gjyqësore, po. Në vazhdim dhe t'ua prezentoj disa prej fakteve ku janë bërë shkelje dhe janë evidentuar lëndët konkrete në të cilat janë bërë dallavere. Në lëndën C numër 171/2007, propozuesit VI nga Komuna e Podujevës dhe AM nga Republika e Gjermanisë në datën 8 mars 2007 kanë ushtruar në gjykatën e Sharkut propozimin për zgjidhjen e martesës me marrëveshje. Lënda pranohet në punë nga gjyqtarja në datën 17 prill 2007. Gjyqtarja e ka vendosur lëndën në datën 10 prill 2007. Lënda tjetër C numër 172/2007. Dy propozuesit nga Ferizaj në datën 9 mars 2007 kanë ushtruar në gjykatën e Sharkut propozimin për zgjidhjen e martesës me marrëveshje. Lënda pranohet në punë nga gjyqtarja në datën 17 prill. Gjyqtarja e ka vendosur lëndën në 6 prill 2007. Lënda tjetër C numër 278/2007. Dy propozuesit nga Komuna e Ferizajt në datën 8 maj 2007 kanë ushtruar në gjykatën e Sharkut propozimin për zgjidhjen e martesës në marrëveshje. Lënda nuk i është ndarë në punë gjyqtarës. Gjyqtarja në datën 18 maj 2007 e vendos lëndën me aktgjykimin
C numër 278/2007, në datën 22 maj 2007, lëndën e dorëzon në shkrimorën e gjykatës. Ky aktgjykim bëhet i plotfuqishëm me datën 18 maj 2007. Kështu është keqpërdorur vula e gjykatës dhe nënshkrimi i referentit të autorizuar. Kjo është bërë në zyrën e gjyqtarës në bashkëpunim me asistentën e saj juridike. Lëndët C 51, 135, 304, 307, 312, 406, 448, 542, 603 dhe 613/2005, si dhe C 62, 251, 278, 323 dhe 332/2006, pra të gjitha propozimet për prishjen e martesës në marrëveshje, në të gjitha këto lëndë janë shtypur në mënyrë identike në llojin e njëjtë të shkronjave, me tekste identike në pjesën hyrëse të propozimit, me pikë e prese të vëra në vendet e njëjta dhe me gabime gjyqësore të përsëritura në vendet e njëjta. Këto lëndë janë kryer nga gjyqtarja Gjonaj. Në lëndën C me numër 100/2007, dy propozuesit në datën 12 shkurt 2007 kanë ushtruar në gjykatën e Sharkut propozimin për zgjidhjen e martesës në marrëveshje. Lënda pranohet në punë nga gjyqtarja në datën 17 prill 2007. Gjyqtarja e ka vendosur lëndën në datën 22 mars 2007. Nuk po vazhdoj më shumë, besoj se këto mjaftojnë. Në këtë gjykat, vetëm muajt e fundit janë suspenduar 3 gjyqtarë në ndyshimin për korrupsion dhe shpërdorim të detyrës zyrtare. Ka dhe gjyqtarë tjerë të cilët janë duke u hetuar nga zyra e prokurorit disciplinor, madje edhe nga prokuroria. Nëse vazhdojmë kështu me këtë ritëm, friksohem se nuk do të mbesim edhe shumë muaj kur në këtë gjykat, ndoshta do të mbesin gjyqtarë vetëm sa për sy e fasje. Zotni prokuror, Zotni prokuror, kthehem pas pak të ju, zotja Xhemusa, sa ko ka efikas të komisionit disciplinor, a i ka këto lëndë? A i shqyrton? A i shë? Unë besoj si që po derë nga storja, dhe se inspekcioni është në vazhdim të këti rasti. Unë e zvetë. I ka përfundu shkretime, ka marrë në komision? Një pjesë i ka përfundu, një pjesë është akoma në hulumtim, dhe unë nuk do të komentoj këte. Unë kam një respekt për në ekipën si civiliste shumë e shquar. Rastet këtila. A vazhdu me punu qështu? Jo. Të është veç të përfundaj. Kisha me qenë shumë i lumtur, që se kishin me pas një leq tjilë, që para shtresat, ose pa ditë që bëhen mëna ditës, të trajtojnë mëna ditës. Por, të gjitha procedurat, duke filluar penale, civile, administrative, jashtëkontestimore dhe procedura tjera e parashofin formën se si duhet të regjistrohet një çështje dhe si duhet trajtohet para se caktohet seanca. Shumë përjashtime janë. Janë zakonisht përjashtime që mundet mrena 8 ditë dhe përfundon një procedurë. A të shti rastin e kemi që kemi, unë e këtë nuk mundem ndryshe me komentu veç si një si arriq për mua, por jo, gjithë një komendo, jo në kuptimin pozitiv. Kurse si. Po se jazëmë sa pak marët, kur folëm për sistemin, na doli i mirë. Jo, ju lutem, sistemi nuk përbohet prej 2-3, na i kemi shkarku, ju thashe edhe numrin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, dhe bazët funksionit, dhe shqitimi mosave disciplinore për gjithë ato. Ta shohen që ako më në thonë prokurori për këtë rast? Unë, për rastin tash momentalisht, kjo si është prezentu këtune në nuk kom pas një, por kom pas një letër anonime për disa në qarë. Nuk duhet të jenë në tash, për asu se jenë ende në netime, dhe ato kom kërku prej njësis për krime ekonomike që kullëmtojnë me gjitha të pretendimit asaj letre anonime. Nërto përmendet edhe kjo shtare që është këtu. Ato kanë qenë para një vitën kësu, më thonë se janë këto tjetër, i këmë thonë raportin, dhe të vlerësojnë. Nëse ka elemente për penale dhe të njëkim, nëse ka për inspeksionin gjyqësor dhe të paraqes në inspeksionin gjyqësor, kjo është të vërteta. Ne, lidhur me këte, edhe për punë gjashme, ne kemi ka akuzu prokurorin, një zavens prokurorit Qaku në Prishtinë, kemi akuzu një
një gjyqtar, gjykatës sartë në Prishtinë, është në hecime tash edhe një 2-3 gjyqtarë, do të thënë, po s'duhet i përmend me emrin për shkak të hetimeve, edhe ka edhe një prokuror në Ferizaj, ka edhe gjyqtarë të tjerë të cilat janë në procedurët. Okej, Zotëzhetia, nëse jemi te hetimet, këtu i kanë disa kallëzime penale që janë bo edhe kundër jush. Këto kallëzime penale janë pranu në punë nga prokuroria komunale, do më thonë është prokurori Ramadan Sulejmani. Ky u akuzon, do më thonë, për shpërdorim të tyres zyrtare, se ju nuk i keni mbrojt interesat zyrtare, po i keni mbrojt interesat e biznesit, interesat e krimit ekonomik. Çka ka këtu? A keni nis me hetu vetën? Unë vetën nuk më ta hetoj, por e di si ky kallëzim penal duhet shku aty ku ka vendin. Edhe asnjëherë unë nuk largohem për çdo përgjegjësie, kam deklaruar me 1000 herë. Kallëzimet penale për Sulejmanin janë pak si akmos, se mund ndaj tina janë rrit akuzat dhe ne kemi nxënë në shpërdorim të detyrës zyrtare edhe të përshqyrtime materiale që ka ushtruar edhe si prokuror edhe si përfaqësues i familjeve dëmtuara për realizimin e kompenzimit të dëmeve në për agjencitë kosovare të sigurimit. Edhe tash është e drejtë e tina me shkruar një kallëzim penal. A jeni njoftuar prej prokurorisë komunale në Prishtinë se ka arrit diçka? Ja koha të amriu? Unë e kam të ditën këtë, kam të ditën, se nuk është tjera, mund kanë akuzuar edhe një tjetër në prokurorinë komunale, pse pas kam ngrit një kërkesë për mbrojtjen e lishmërisë. Por unë jam ai që duhet dikush të metoj, ka prokuror ndërkombëtar, nëse na shtakoj nuk heziton, ka prokuror ndërkombëtar e tjerë, nuk ka fat problemi. Okej, po kalojmë tek reformat në sistemin gjyqësor dhe prokurorial. Zona Kelmandi, Ministria e Drejtësisë me ligj obligohet me kriju politika edhe me hartu lize për këto dy fusha. Pa i pas... Shumë të mëjmë tërshi. Nuk është të shtru ndërvetëm ndaj meje, po është të ndru edhe ndaj meje, edhe ndaj disa individu tjerë. Ndaj ata që kanë zhvillu hetimet, në këtë rastin e Sulejmanit, është të shtru bati tek prokurorëve të Kosovës, këtë di unë e ka këtë tjetër. Zona Kelmandi, pa i pasur, dhe më thonë, dy lizet bazike, lizin për gjykata dhe lizin për prokurori, asëmuj me folna për reform edhe për reorganizim të këtyre dy sistemeve. Çka është punu deri tash në këto ligje? Kjo është masë e vërtet, për të filluar reforma gjyqësore në shtetin tonë, duhet të ato pakoja ligjore, pakoja ligjeve, të cilat duhet të parafrinë reformës gjyqësore, e këto janë ligji për gjykatat, i cili e bën apo e rregullon organizimin e gjykatave dhe kompetencën e gjykatave tjera dhe ligji mbi prokurorin e shtetit apo si do të quhet në të ardhmen nuk jam me dijeni sepse këto po ndryshojnë dita me ditë. Po baza ligjore për hartimin e të gjitha këtyre ligjeve, harrova të përmend edhe ligjin për këshillin gjyqësor dhe ligjin për këshillin prokurorial. Po baza ligjore për hartimin e këtyre ligjeve nga ana e kosovarëve është krijuar me 15 qershor të këtij viti, kur është nënshkruar edhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës. Ne kemi pas rregullore të konkretisht në këtë ligj. Ne kemi pas disa rregullore të mëparshme, me të cilat në mënyrë ta quaj ashtu fragmentare është rregulluar një pjesë me një ligj. Për shembull, kompetencat e gjyqtarëve e prokurorëve ndërkombëtar, siç e përmendi kryetari rregulloria 2364. Pastaj me një pjesë, me një rregullore është rregulluar edhe çështja e këshillit gjyqësor. Ma vonë kanë pasur ndryshimet e tjera. Tani këto ligje janë hartuar dhe është mbajtur një debat i gjerë publik, është mbajtur edhe debati i dytë i gjerë publik dhe kemi arritur në përfundim se këto ligje organizimi i ligjeve do të bëhet ashtu siç është vendosur me debatin e dytë publik. Tani aty janë vendosur vetëm ato kornizat e organizimit të gjyqësorit, në të ardhmen shumë shpejt, ne jemi të detyruar zaten edhe me këtë strategjinë për hartimin e ligjeve për vitin 2008. Këto ligje së shpejti duhet të ashtu kushtimisht të them të herën edhe t'i dorëzohen qeverisë për miratim. E më pasaj qeveria do t'i procedon në parlament, por gjithsesi, gjatë këtij viti do e mos këto ligje duhet të kryen sepse janë në strategjinë ligjore për vitin 2008. Faleminderit, Zoti Korveshe.
Unë kam qenë angazhuar më herët, tani nuk jam. Përgatitjen e këtyre projektateve ligjore. Është shumë ma lehtë se s'jam. Sepse në atë kohë ne kemi pas disa... Sa shumë ma lehtë që nuk keni zoti Kërveshi? Për faktin se kemi një problem që buron nga Kushtetuta e Kosovës dhe ta tash atë paraprakisht. Në qoftë se nisemi nga Kushtetuta e Kosovës, që rregullon kapitullin ligjësorin, ne do të ballafaqohemi me standardet evropiane. Procesi i kalimit një projektati ligjor në qeverinë e Kosovës duhet ta ketë parasysh paraprimin në legislacionin dhe standardet evropiane dhe aki komuniter. Në këtë aspekt... Saksisht çka duhet me pas? Ne jemi në procesin e paraprimit, nuk jemi në procesin e harmonizimit të normave tona me normat evropiane, por duhet shikuar rekomandimet që burojnë nga Këshilli i Evropës. Kosova do të njeh rrugën e integrimit evropian, nuk ka zgjedhje tjetër. Është më mirë sot të rregullohet një këshill dyshor në kuptimin e plot fjalës së pavarësisë, se sa na ndodhin debate të pafundta, kështu siç po ndodhin me këto dy projektligje. Këto dy projektligje kanë një histori ku është problemi relativisht gjatë. Në kohën kur unë kam qenë pjesëmarrës ose kam lehtësuar në këtë proces, një nga problemet ka qenë e ardhmja e inspektoratit gjyqësor. Kanë qenë për ide ku do të vendoset një inspektorat gjyqësor, këtë që historin që e pamë, është një histori që mund të lidhet edhe me funksionalitetin e këtij inspektorati. Dhe dyta që mund të lidhet është edhe vetë kapacitetet e inspektoratit, ka dishmëria ose zotësia për të inspektuar çështjet që kanë bëjnë me gjyqësorin nga vetë ata inspektorë që sot janë aty ose të tjerët që duhet jenë të ngritur. Pra, ka qenë inspektorati gjyqësor një. Të dyshimet që kanë linë në atë kohë sepse nuk kemi pas një kushtetutë Kosovës, e cila në mënyrë të kjo thotë se cila është rruga për te. Thotë janë ndruar versionet nga një version në versionin tjetër, duke mos e ditur se cili do të jetë akti themeltar që bazë i cili do të nxjerrën këto ligje. Okej. Zoti Kërveshi, po kalojmë të ju pak zgjasim sa falënderit. Pas shumë zvarritjeve, më në fund është nënshkruar memorandumi për emërimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. A mund me ditë çka është ndodhur me këtë proces? Pse prap kemi zvarritje? Kush është fajtor? Është një përmirësim, është nënshkruar memorandumi për financimin e procesit të riemërimit. Po, për riemërimin këtë që e tha zonja Kelmendi, janë kushte tjera ligjore. Unë kisha mundërlirë me këtë që e tha zoti Kërveshi. Çështja e riemërimit ose rifreskimit ose ndërtimit një gjyqësori të ri ka filluar 2004. Dhe prej 2004 kemi pasur 3 versione deri tash të ligjeve kuadër ligjor ose kuadër normativ, baza e cilit duhet njëse me përcaktuar çfarë strukture dhe çfarë gjyqësori po dojmë, dhe çfarë shtrive gjeografike dhe çfarë jurisdiksioni. Dhe në fund kemi ardhur ku kemi ardhur këto që e tha zonja Kelmendi. Ne gjithmonë diçka ka ndodhur. Në vitin 2006 ndodh diçka e re në politikë dhe bartën kompetencat prej përfaqësuesit special në vendor pjesërisht. Tash e kemi një kushtetutë. Krejt dikush mundet me interpretu këto, ose dikush me qëllim i ka nalë këto procese. Këto jo që i ka nalë dikush, por që janë imponu sidomos dëshmëri zhvillimit ton dhe marrjes dhe veshjes e kapaciteteve të vendorëve me autorizime caktuara të pushteteve edhe pushtetit gjyqësor. Dhe në fund, na duhet spaku këtë që e përmenin e Kivja, me plot të drejtë, do të thotë, përveç këtyre që i përmeni, kisha me nënvizu edhe një çështje. Shumë shkurt. Shumë shkurt. Duhet me nxjerr ligjin minoterin sepse duhet me zhvesh një herë për gjithmonë çka është gjyqësor dhe çka nuk është gjyqësor. Ne këtë kemi realitet të sistemit kaluar. E kemi futur në gjyqësor çka i ka kujtu dikuj dhe sot gjyqësori dhunohet me thonën kushtimisht prej çështjeve që nuk janë çështje gjyqësore. Dhe krejt në fund ne duhet me ju përmbajt kësaj, pa konservatisare të doshta këtë që thot zoti Kërveshi. Isha një në zotin Kërveshi, sepse është gjenerat e re. Për materin me Julius, për me informu opinionin e ligjës, ti jemi në përgatitje të trajnimeve të Zoti Kërveshi, pse po pengohen reformat? A dini ju pse nuk po bëhet provimi i jurisprudencës? Ndoshta ministra drejtësisë është më kompetente në bazë të ligjit të aplikueshëm në Kosovë. Çish po e shihni ju domethënë këtë, po e shihni pa mundësi për gjeneratat e reja që mu kriju sa më shpejt kuadro për me zaventuar njerëz që janë aktualisht në sistem? Procesi i rivlerësimit gjyqësorit e ka këtë pikpyetje shumë të madhe.
nuk është problemi i gjeneratave të vjetruara, por se gjeneratat e reja që vinë, a janë zojat që ta bartin këtë pjesë përgjithësisë tutje. Që ne duhet të investojmë shumë në ngritjen e gjeneratave të reja, që zëvendësimi i tyre të mos krijojë hendeqe, siç ka ndodhur zëvendësimi i Unikut në Uleksin sot, dhe kjo që ndodh gjyqësorit të drejtësisë në Kosovë. Okej, ata provimi indikatorës zonë Kelmandi, pse nuk po bëhet provimi jurisprudencës, se Nuk po bëhet sepse komisioni të kaluar i ka skaduar mandati. Komisionin e ri kemi provuar tash është hera e tretë që dërgojnë në procedurë për ta miratuar në parlament. Herën e parë ka kthy parlamenti për shkaqe për cilat nuk kanë qëndruar. Herën e dytë gjithashtu e ka ndryshu vendimin e Ministrisë Drejtësisë që nuk ka drejt me ndryshu parlamenti, ka drejt me kthy edhe kur gjë tjetër. Dhe tash herën e tretë e kemi të përgatitur këtë komisionin, do t'i dërgohet parlamentit, për mos harroni se parlamenti s'ka punuar gati 2 muaj verë, s'ka qenë në pushim. Edhe aty ka humbur një kohë. Në fund kisha dashur me kalu pak të veriu i Kosovës, është një pjesë ende e pa administruar që tregon se Kushtetuta e Republikës Kosovës ende nuk po zbatohet ashtu siç është krijuar. SDZHT-ja atje pululzon kontrabanda. Çka po bëhet atje? Shumë shkurt mos e bësh. Është një tash të them një teren i përshtatshëm për çdo lloj kriminaliteti atje. Unë si prokuror, tash me kushtetutë si prokuror i shtetit, qysh në momentin kur është aprovu kushtetuta dhe ka ndodhur ato trazirat atje, unë me shkresë jam drejtu edhe presidente dhe strukturave gjithë tjera, por edhe përfaqësuesve special që të mund mësojnë të ashtrojnë funksionin në pjesët e veriut në tërësi, por edhe në pjesës jugore, për arsye se është suprimuar nga atë në një mënyrë prokuria që ka funksionuar me Selin në Mitrovicën e veriut, ma nuk ka hapësinë edhe shumë vështirë ta vështirë funksionin edhe në këto gjykatat ose në territoret e pjesës së jugë. Ata pyesim zotën Haxhi Musa, çush do të rikthehet? Shumë shkurt me thonë, atje nuk shndon ligj. Atje nuk banon ligj. Pse? Pse nuk banon? Sepse është në administrimin e tjetër kujt deri me tash. Tash duhet me ushtri e Uleksi dhe me fillu me sundu ligji e vet. Çush do të rikthehen veri zotën Haxhi Musa gjykata? Ne kemi një situatë që i thoni ne juristat nonsens. Mendoj se kjo ka një histori. Nuk është rasti se mas shpalljes e Kushtetutës e kemi një reagim. Na parafërsisht disi tash unë smera me politik, por tash e kemi shumë me prit një reagim tillë popullatës atje e cila gjithmonë ka shpreh një skeps ndaj pavarësisë Kosovës. Dhe të është kemi një situatë çfarë e kemi, ne po bëjmë përpjekje që në formën më të mirë, më të mëshme, më të urtë, më të qetë, atje të bëjmë rend dhe rregulla. Ne kemi provuar në forma të ndryshme të i josh një numër të kolegëve tonë, po foli për gjyqësorin, ata kanë kërkesa ekstremiste. Nëse jemi të faktë zotëri Haxhi Musa, desha më ju bën një pyetje konkretisht. A kemi ndërmarrë diçka për suspendimin dhe shkartimin e këtyre gjyqtarëve që me mujt tan nuk shkojnë në punë? Ne nuk i kemi ata prej pagave, po presmi sepse prej pagave janë njek, por nuk i kemi suspenduar. Pse? Po çështja është vlerësuar çashtu sepse prapë po presmi që ata një ditë do të vendisohen nga fakti se kanë dhënë sinjale shumë pozitive. Çfarë çështje po del, çështje politike? Po çështje po del çështje çështye politike po. A pas ka domethënë politikë në gjithësor? Jo, kjo nuk ka çështje. Kjo është çështje ke tjetër. Politik ka dhe në gjyqësor, që zhvillohet politika ndëshkimore, që zhvillohet kjo. Na po folmi tash për një rast konkret, që do t'i qasmi na bashkë me 2 pushtete tjera dhe për këtë organizmat që ekzistojnë dhe mekanizmat në mënyrën më të mirë të mundshme, në jo të qetë, pa një tundosje të madhe, bashkë me faktorin ndërkombëtar që atje gradualisht ta vendos mirandet dhe ligjin. Kjo që është ato që ju pyetëm për fund, krejt për fund, cili do të jetë roli i Uleksit, çfarë bashkëpunimi, çu do të koordinoheni me ta tash në këtë sistemin gjyqësor? Uleksi është një formë e re, nuk është as unik, nuk është as sikurdendor. Ata kanë një kompetencë që na i themi monitorimin primar, por kanë edhe vendimarrje. Për një numër të çështjeve, na tashti nuk isha këtu me u ngarku juve me një numër të madh veprave penale që kanë bënë me rrezikshmëri
të lartë, krimit organizuar, krimit të luftës dhe raste tjera që ata i konsiderojnë që duhet të i trajtojnë. Ne gradualisht jemi ka formuojmë modalitete ligjore dhe praktika më të mira që ata futen bashkë me neve. Jo sikur se unë miku që ka qenë një numër i gjyqtarëve i mund shumë për çdo gjykatë. Të ashti këta e kanë një qasje këtë praktike, përse se në gjykatë gjyqtarët që në caktun dhe do të bashkëpunojnë bashkë me neve në të gjitha rastet ku ata nuk e shfrytëzojnë drejtën e ekskluzivitetit për trajtimin e rasteve ku vendoret eventualisht konsiderohen se ndoshta ishte me qenë e udhës ose e drejtë që ata ti trajtojnë. Faleminderit shumë. Kishit shumë shkurt të zgjidhurëshëm? Shkurt, vetëm sa për informim të opinionit publik se misioni i Bashkimit Evropian Kosovë sot ka një tjetër logjik për asaj kur ka ardhur në planifikim paraprak në vitin 2006. Po to duhet pranuar publikisht, duhet thënë se në Kosovë e kemi pas shumë vështirë në funksionimin e UNMIK-ut, sidomos fushën e sunimit të ligjit, sot do ta kemi edhe më vështirë, për faktin se janë të kyçur disa aktorë, nuk janë dy ndërkombëtarë dhe vendor, por në brezin e ndërkombëtarëve janë disa, dhe tani ka nisur të ndahen që ka rrezik të ndahen edhe çështjet midis vet lokalëve. Do thotë se kur do të jetë pakicë kombëtare diku ta ushtroj pushtetin e tij dhe këta që janë pakicë ose shumicë ta ushtrojnë pushtetin në anën tjetër. EULEX ka rezervu pushtet ekzekutiv për vetveten në Kosovë. Këto duhet thënë dhe këto mund ta gjeni në ligjet që janë miratuar dhe këto janë miratuar nga Kuvendi i Kosovës. Me kësaj duhet ta pranë në vitin 2008, duhet të shikoni dy ligje që janë miratuar dhe që rezervojnë në mënyrë strikte përgjegjësitë e misionit të Bashkimit Evropian në Kosovë. Faleminderit shumë. Shikues nderuar, kaq kishim për sonte. Shpresoj se era tjera do të flasim më shumë për rezultate e më pak për dështimet të sistemit drejtësisë në Kosovë. Mos harroni të na shkruani në jetanekosov.com deri te ajde në ardhshme, mirëmbëjtje. Ofertë sociale që është përbërë shumë fish, merrni një kredi personale në Raiffeisen Bank me përgjigje brenda 24 orëve dhe fitoni. Kredit kartel pasën dhime për mirëmbajtje, plus Flexi Kredi. Dhe nëse siguroni sumën e kredit, do të keni 0% shpenzime administrative. Fitoni shumë fish. Raiffeisen Bank, jeton më mirë. Landjes mbyllur, ja shpalli pa fajshëm. Nuk është e mundur kjo land që është hap ende. Qetësi ju lutëm qetësisë, ka lidhje që është hap land pa fajshëm. Oh, cunga djeta. Unë jam Casey Cooper Johnson, gjyqtari i lartë nga gjykata ekstrem, edhe përndryshe jam dekani i fakultetit juridik privat. Universiteti i Dhondrit për drejtësisë, shpejtësisë edhe lehtësisë. Të gjithë dini se këtu në Kosovë sistemin e drejtësisë vuan shumë nga mos efikasiteti edhe zhargitin e landëve. Mirë po, në Universitetin e Dhondrit për drejtësia, shpejtësia edhe lehtësia, ne mësojmë gjyqtarët tonë se si të përfundojnë landit të tëre shumë shpejt, bili nga një herë para se ta nisë rasti. Kjo kontribon shumë për efikasitetin e gjyqësia në Kosovë. Për shembull, përderisa një gjyqtar i rëmdëmt zgjedh mestarësisht 143 rastet në vjet, një gjyq i Dhondrit mundet me zgjedh 12.450 rastet në vjet. Kosova ka shumë nevojë për gjyqtarët të Dhondrit. Tani për tani, pa e pranu asnjë lëndë të re në gjykatët të Kosovës,
gjyqtarët e kanë mjaft landet të hapur për me punu edhe 50 jetë pa ndërprej, veç për me zgjedh landet ekzistuese. Gjyqtarët e landet kishin kryer krejt ata punë për 1 javë. Edhe kjo është një revolucion i drejtësisë. Por qysh ju po thuni? Qysh mundi me zgjedh rastet shumë komplikuar, shumë ndërlikuar, kaq shpejt? Qysh me zgjedh një land, 1 javë para se të hap landin? Kjo nuk është magjik, është art. Edhe çdo gjyqtar i vendit mësojnë se si me lexu të vërtetën në objektet. Normal, objektet më të përshtatshëm për këtë art janë paret. Ti je pak fajshme. Me 50 euro mundesh me lexu shumë sende për një rast. Por nga një herë objektet më të madh ndihmojnë me pa të vërtetën më qartë. Shumë raste komplikuar. Problem. Okay. Shumë i qartë. Pa fajshme. Apo shini se sa shpejt është këtë arti i gjyqësisë, shpejt, drejt edhe lehtë. Bima do lënë tjera pa mbyllur, edhe bima disa pa qel heq, e të bojnë pak drejtësi në këtë vend. Pa fajshme. Fajshme. Pa fajshme. 36 milion euro.